I janë arrestuar në një vilë në kufirin franco-spanjol tre antar të ETA të akuzuar për rëmbimin e 8 tonëve eksploziv. Akti ka ndodhur mëngjesin e së martës në një fabrikë të specializuar për dinamit industrial. Në të njëjtën vilë, 4 muaj më parë zbuluan 2 tonë gjysmë eksploziv. Ndërkohë nëpër qytetet spanjolle nuk janë rreshtur aktet e dhunës. Shkak është vdekja e njërit prej protagonistëve të ETA, i cili u lirua nga drejtësia spanjolle ndonse me burgim të përjetshëm për arsyeën e sëmundjes së tij me kancer, por ETA deklaron se atij nuk i është bërë mjekimi i duhur. Sot në Londër, audienca e fundit për Pinochetin. Ndërsa dje ka qenë ndalja e fundit në publik e familjes së tij. Zonja Pinochet ka falenderuar të gjithë të pranishmit dhe ka deklaruar se Pinocheti është rënd me shpirt e trup. Ai është i dërmuar që mund t'i vjet emri i burgosur politik, ka thënë ajo. Por ata që kanë humbur të afërmit e tyre në periudhën e diktaturës së Pinochetit kërkojnë ekstradimin dhe dënimin e tij. Shiu i bombave mbi Çeçeninë nuk ka pushuar, të paktën 400 të vdekur numërohen deri tani si pasojë e tyre. Grozni është tashmë një qytet rënoi. Ja ideja e rusëve të bombardojnë popullsinë civile, thot ky i ri. Do bombardojmë deri në terroristin e fundit, është vendimi i Kremlinit, por ka nisur reagimet e medias së pavarur ruse. Për ta, gjithë konflikti është inskenuar dhe fryrë nga vetë organizmat qeveritarë për vetë situatën parazgjedhore që po kalon Rusia. Gjendja e rreth 80.000 të ikurve nga Çeçenia në Ingushetia është e rëndë. Pushteti lokal nuk përballon dot as mjetet minimale të jetesës së tyre. Në diri veç forcës paqëruajtëse është kthyer tani dhe një forcë popullore e cila luftoi propavarësisë. Ndonse nuk kemi të bëjmë me një ushtri të organizuar, problem mbetet çarmatimi këtyre njerëzve të cilët gjithsesi luftuan kundër forcave pro-Xhakartës. Pas një muaj nga referendumi i pavarësisë, popullsia po kthehet në dili duke i dhënë dal nga dali ishullit të vogël ngjyrat e normalitetit.